Prej 1 maj të vitit 2023 u vendos mbyllja e gjykatës së Pogradeci dhe tashmë të gjitha çështjet janë kaluar në gjykatën e shkallës së parë të jurisdikcionit të përgjithshëm të Korçës. Kjo gjë shkaktoi kaos dhe problematika në trajtimin e çështjeve gjyqësore të Pogradecit dhe duket se ende vijojnë të mos jenë normalizuar. Avokati Indri Çela tregon se një pjesë e çështeve nuk janë prej kurrende, megjithatë më shqetësues është fakti që janë rritur kostot për qytetarët. Për të njëjtën çështje, ata duhet të paguajnë shumë më të mëdha parash se sa para 3 muajsh. Një pjesë e këtyre çështjeve kanë filluar të gjykohen, një pjesë tjetër akoma, ato të cilat ishin pa datë gjyqësore pranë gjykatës rrethi gjyqësor Pogradec, akoma nuk kanë filluar të gjykohen për shkak të ngarkesës së madhe që është krijuar në gjykatën e Korçës. Ajo që është e vështirë për qytetarët është kostoja tashmë për të ndjekur një çështje gjyqësore. Këto kosto pothuajse janë dyfishuar për shkak të vështirësive dhe rritjes së kostos për ne avokatët për ta ndjekur këtë çështje që normalisht siç e kemi thënë dhe më parë janë kosto të cilat përballohen nga qytetarët dhe i rëndon më shumë në xhepat e tyre. Në tjetër kohë përveç kostos, qytetarët do të vuajnë dhe kohën e gjatë gjykimit të këtyre çështjeve sepse normalisht ngarkesa është më e madhe në gjykatën e Korçës. Sa i përket vendimit të avokatëve të Pogradecit, Çela shprehet se pjesa më e madhe e tyre vijojnë punën në Pogradec dhe zyrat qëndrojnë të hapura për të qenë sa më pranë qytetarëve. Nuk është shumë e vështirë gjeta një avokati, pasi pothuajse të gjithë avokatët që kemi punuar vazhdojmë të punojmë.